Autoritetet më të larta ushtarake të NATO-s mbërritën në Tiranë për të diskutuar mbi stabilitetin dhe situatën e sigurisë në Ballkanin Perëndimor. 29 shefat e shtabeve, kryetari i Komitetit Ushtarak, generali Peter Pavel, u pritën nga shefi i shtabit të forcave të armatosura të Shqipërisë, general Bardhyl Kolçaku, në Pallatin e Brigadave në Tiranë në një ceremoni mirëseardhje. Në qendër të diskutimeve do të jetë edhe angazhimi i vendeve në luftën kundër terrorizmit, si dhe iniciativa për ndërtimin dhe ngritjen e kapaciteteve të mbrojtjes në Irak. Gjithashtu do të flitet për rekomandimet mbi misionet mbështetëse në Afganistan dhe KFOR-in në Kosovë. Gjithashtu autoritetet më të larta ushtarake do të paraqesin një sër udhëzimesh mbi rishikimin e strukturës së komandës së NATO-s, si dhe për mënyrat se si alianca mund të përgjigjet më mirë sfidave të sigurisë në botë. Presidenti Meta në nisjen e takimit të ushtarakëve të lartë theksoi mbështetjen e Shqipërisë në luftën ndaj terrorizmit dhe stabilitetit në rajon. Shqipëria, edhe pse një vend modest, sot është një vend që kontribon për të eksportuar siguri në rajon e kudo që i kërkohet nga Alianca. Ne kemi mbështetur dhe vazhdojmë mbështesin politikën e dyre të hapura të NATO-s, përfshirë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke konsideruar një arritje të rëndësishme antarësimin e Malit të Zi, dhe duke shpresuar që edhe vendet e tjera që dëshirojnë të bashkojnë kësaj aleance, si Maqedonia, Kosova dhe Bosnjë-Hercegovina, të realizojnë sa më shpejt të ambicje me përmbushjen e kërkesave për antarësinë. Një pritje e posaçme u organizua edhe në Ministrinë e Mbrojtjes, ku ministrja Olta Gjaçka preu gatishmërinë për të shtuar me një tokë trupat shqiptare në misionet paqëruajtëse. Në fund të takimit në Shqipëri, shefat e shtabit do të zgjedhin kryetarin e ardhshëm të Komitetit Ushtarak të NATO-s, i cili do të marrë detyrën në vitin 2018.